Vjen Julian Deda, i cili tani është drejtuesi i një emisioni sportiv, po është si gjithmonë Juli kur drejton emisione pak i çuditshëm. Albano, ti e dritan Shako Hoxha dhe e ke mendjen vetëm te sporti, ku ta kesh tjetër? Visjan, ke ardhur për gjithë tjetër në emision. Andi, jeftuar për të sjaruar disa fashe teme. Mi mbrapa të nderuar televizionistë, ky është emisioni sportiv, emisioni sportiv. Atëherë, të ftuar dritan Shako Hoxha Kaçurrelc. Po, me një karike, lutëm. Visjan Ukcenaj, analist i përgjithshëm i çështjeve mbi mendoj që ka një gjë për gati. Për gati gati. Atëherë, kemi edhe një të ftuar tjetër i cili është njeriu më afër futbollit, domethënë, i cili na profesor neve në mos fol, bravo, bukur. Ti mos fol, bukur, bravo. Op, kujdes. Ashtu, vazhdoj. Atëherë, do ftojmë për juve një nga lojtarët më të mirë që kemi në treg. Lojtarin e kombëtarës, Andi Lila. Një sarë, urdojnë. Ullu kam. Atëherë, ullu këtu, sa së është problem. Okej, okay, e fillojmë misionin. Atëherë, si fillim, sa ke rogë në Greqi, ko të bëjshë të pyte shaka. Ne, se vazhdojnë. Atëherë, mirë se erdhët pranë emisionin, atëherë jeni të lutur sot do të diskutojmë në një temë mjaftë nxehtë, një temë e cila na ka ngrohur nga poshtë, nga lart, nga anash, nga majtas, nga djathtas. Bukur. Atëherë, do flasim, atëherë le t'ja lëm fjalën Zotit. Le t'ja lëm fjalën Zotit Shako Hoxha. Jo, nuk e kam Shako Hoxha. Kam Shako Hoxha Bashk. Drejtar, Shako Hoxha. Atëherë, një sekond, atëherë fillojmë. Atëherë, ideja është këtu. Do flasim për një dramë të madhe, për një grusht që ky lojtar i futi një lojtar tjetër më këtu. Ke parasysh? Aja paska bër mirë, shumë mirë. Atëherë, çfarë mendimi keni ju zoti Shako Hoxha? Unë mendoj që të nderuar miq, mirë mbrëma, mirë se keni ardhur në live në këtë ndeshje. Nëse një sekond se s'kemi filluar akoma. Atëherë, gjithashtu i ftuar tjetër është zoti Visjan. Po. I cili shef larg, sy shqiponj, shef mes. Vazhdoj. Atë, faleminderit që më dhatë mundësinë për të marr pjesë në këtë emision. Po? Unë dua të flas për temën që ju sapo e shpjeguat. Unë kam bërë një libër, të dashur miq. Libri më është me 1275 faqe, është libër shumë i mirë, e kam bërë vetë, ja këtu ka 10 çmim, mund ta shikoni. Do flas më tej për librin tim, është libër i shkëlqyer dhe m'pyetë ulu, gjë, ulu jo. Që mos të parfumos aty ku s'mban më. Vazhdoj. Atëherë kalojmë tek futbollistët, tek Andi, si ndihesh ti mbasi i keni qelluar me grusht? Në një vend të ligë, një kundërshtari tuaj në futboll. Unë mirë ndjem, si do të ndjem? Me gjithë publika është mirë. Ndjehet mirë që me këtë emision. Ndjehet mirë që ka rasë grosh tjetër, pra vazhdojmë emisionin. Vazhdojmë. Po ku mirë ndjehet? Ai tjetër ndjehet keq. Atë ka goditur. Okej, vazhdojmë. Atëherë, domethënë ju keni bër mirë që i keni rënë apo jo? Nuk e thash në asnjë moment këtë gjë. Shumë mirë ka bërë zotë drejtë. Unë mendoj shumë mirë ka bërë. Ishte kom zoti Hoxha. M'fal. Domethënë ju e thoni se Hoxha kam Shako Hoxha bak, nuk kam Shako emrin. Shako më flasi shkurt për mbi emrin, po kam dritan Shako Hoxha. Bani për mirë. O atë domethënë ju po thoni që ai e meritonte që ti godisit një grusht mur në atje ku s'mban më. Nuk kam thënë asgjë nga këto më burr. Urdhë? Nuk kam thënë asgjë nga këto. Domethënë do doje ti që do ti po thua që do doje ta kishë gjuetur edhe një herë aty ku s'pras s'mban më? Po jo më burr përkundrazi. A, do më thonë, e pranoni që ju keni për me qëllim pra. Juli, për Albanun ke pyetje specifike. Herë, zotin Shako Hoxha, qëfar ka për thënë? Zotin Shako, kam një pyetje të veçanë për juve. Po, urdhëro. Pa tjetër, kush ta ka vënë emrin Shako? Shumë e me për pyetje në zonja zotrinjë, jemi këtu live në të ndeshjet mrekullushme, absolutisht. Falem dhe për pjetin. Ju kuptova. Po ju, zotë Visjan, qëfar më thoni për këtë ndodhi? Po, për këtë ndodhi, duhet të them që librim ka dhe foto femrash, që mos ju bëhet i mërzitëshmë, sepse 1275 faqe janë shumë mërzitëshme, keni dhe disa rrecet e tagatimin për kastravec pa të gjallë. Pra, një sekund, ju lutë, mos ta devioni kështu, zotë Shako Hoxha. Atëherë, është prajimi në momentin kur ti, zotëri, i keni rënë në një grusht një ritari tjetër, apo jo? I keni rënë atje ku, do më thënë, nuk mban më. Më kupton? Po jo më vëllau, s'po them gjos, s'kam bëj asnjë gjë nga këto që thon.
A do më thënë po thua që është veprimin zituar një intencione si Ibra apo jo i ke... Po e mu së tash gjofar, mu së të mbosë gjo. Më së të fantazëm vesh, e thot gjeraj, se së po fletë farish këti. Së që në një, së që Kasperin vesh, po fletë. Atire, fal, fal, ju sa po më fal, fal, fal. Shagoja, kam një pytje për ju. Një pytje të përësishme të qështje. Po e kërë një pazarin të djelave? Absolutisht. Kaq. Nuk kam asnjë koment. E bëka në absolutisht. Zotë Visjan? Po. Do të them që libri im është thjesht 10.000 lekë treja, pra. Është shumë çmim, shumë modest. Sepse ka analiza, kam futën një tre barcaleta që ti keni... Okej, okay, atje një sekund që ta shohim, do ta për gjithë publikun që jemi transparent, se ky djalë nuk pranon, ky djalë thotë që s'ka më asgjë për të ndjerë as për të. Ne kemi Moviolën, pra kemi gjithë regjistrimin se si ka ndodhur grushti, pra atje ku s'mban më. Kujdes, Moviola, ku s'mban më. Vazhdoj. Po të pak ti kishit bluzat e ndryshme sepse i ka rënë një kundështari. Beee, dele. E pukër a shot, s'ka problem, s'ka problem. S'ka problem orë qumë. A i s'ka rëshëm u skuadrës. Vazhdojm. Këshu ka ndodhë të vërdet? Stop, stop, po. Falë një sekund, stop, stop. Ati e si që panë, në basë një flirtimi me gjuj ashtë, ka plasu grushti, apo jo? Jo, më rëvdo. A, si ka shumë interesantë, do me dhenë, ty po të gjuan dhe shoku i skuadrës, po flirton dhe shoku i skuadrës me ty? Jo, këta e në dy qumë që kanë ardhë dhe me bo vetëm skenën. Kjo është, u s'kam bo si gjonga, kjo është... A, është montaj, montaj. është montaj. Ja një video tjetër e montuar. Ja një video tjetër e montuar. Po, dhe shikojnë pra lojtari, ka rrahur një lojtar tjetër, pastaj vjen në studio, ka rënë në përmjet studio, duke na... Pa, po, si, po, si. A, është lojtari tjetër në zgjohet nga koma, pra, atyre Visjan, qa keni për thënë për këtë skenë? Unë duhet them që libri im fletë shumë bukur dhe për këtë pjesë, por mund të fletë është ka goj libri lek treja. Po, buk, habuk, habuk libri, habuk. Kush libri? Libri, habuk, se me që ka goj. Po, libri, papa, është 10.000 lek treja. Po, po, buka, buka. Ate, zoti Shagoxha, mund t'ju bëj një pyetje. Qfar me ndoni për liqenin artificial? Me ndoni që është jeshil. Më përqen? Më përqen? Atjerë, zoti Lia, ju përthoni që ju. Ju përthoni pra që... Lila, më jo Lia. Po, po, ju përthoni që nuk keni asë një pishmandëk pra pra atje që keni bërë, apo jo? Jo, më, e gjitha kjo që pam, ka që montaj. Zoti Lia, kam pyetje për ju. Që mendim keni për Tatë Nalbanin? Tatë Nalbani ishe shkaktari shendrit. Bishaka, si interesona s'kujt. Paska qena ishe shkaktari shendrit, Tatë Nalbani. Tatë Nalbani, tata, vetë tata. E, më fal, a e di një këngën e fundit të Tiranës e cila ishe një këngë, e? Libri, libri. Shumë këngë e bukur. Në mesin e fushës tonë, lozin tafa edhe sina. Bravo, e bukur. Në ratë me zhumë, si në garat, me makina, mbari për njërë. Një pyte kështë, që kështë lidhje kjo gjitha me emisionin? Që liqeni, që liqeni ishe shil. Atëherë do vazhdojmë me Moviolën apo çfarë do bëjmë? Do jeni të bindur që Çiko. Po. Un them tiki 2 sekonda atëherë mbaj. Jo, jo ta sinë. Vazhdojmë shojmë Moviolën. O, falë. Çeki këtu. O Lila. Ni gjon, ni gjon. Se gjera u shumë, nuk e bëri që të depidoj, do një qime. Kjo është e patë të lërush, po s'kam bëhë si gjon nga këto. Do të atërgoj, seriosisht, si ishte? Pa tjede, së është problem. Ha, si ishte kjo? Po, plak, e, e, Bire një, bire një, bire një. Këte e pa Orlando Duka, të reagoj. Dhe e këte librin plakot, shumë i lirës. Do të një bëllin? Dhe librin e shqitëm, Shagoxha le të shkojnë në banjo, Andi Lila, suksesin Greqi. Zoja dhe zotrin ishte Andi Lila, futbolisti kontares me Duart Rokitje. Ne rikthehemi pas pak këtu në Crystal Center në apartamentin tuaj, vendi ku e qeshur është shkurt. Publicitet, faleminderit Vodafone.